Alayhi salatu wassalam me këto fjalë dhe I thot vetëm drejtoja ftyrën tonë ka feja Allah, ka shariati Allahu I cili është ligji më I mirëprodhim, ligji më I shëndoshëm për njerëzimin, të cilin Allahu xhelal zbriti. Fitrat Allah dhe Zoti në këtë fe I krijoi njerëzit të pastër me identitet të bindjes Allahu xhelal. Më thonë kur njeriu thonë ne e shpjegojmë atje se edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë kullu mauludin yuladu ala fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Çdo fëmijë lind në fitra, në pastërti të bindjes. Prindërit e tij e bojnë krishter, jahudi krishter, nëse mushrik, por nuk e ka cek se e bojnë musliman, se vetëm se lind ai me bindjen në Islam. Pse lind me bindjen në Islam? Se Allahu xhelal kur e krijoi Ademin alayhis salam, fare njerëz e krijoi të pastër dhe ishte pejgamber alayhis salatu wassalam. Dhe I nxorri të gjitha shpirtrat. Shpirtrat e tonë, të vladëve tonë, gjyshëve tonë, dhe vallarëve tonë, dhe nibrave tonë, dhe ju paraqit Zoti. Alastu bi rabbikum, a jam Zoti juve, të gjithë shpirtrat ju përgjigjen thirrjes. Allahu xhelal dhe I thanë bela, po ti je Zoti jon. Shpirtrat e kanë besuar Allahun një. Pa shirk, pa shoqëri, drejt për drejti, Allahu xhelal e kanë besuar dhe në këtë lind fëmia, me këtë bindje lind. Por obligimi janë është që ne t'ja ruajmë atë pastërtia të fëmijës. Se fëmia çish qofe, ashtu e biton, dhe ban. Tash pse ka thonë pejgamberi alayhis salatu wassalam se prindërit e bojnë jahudi, krishter, se fëmia I cili lind të një prindër krishter, ai është një fitore e bardhë, e pastër, që ka paraqit Allahu xhelal, se njeriu është fitrat Allah, dhe ti fotrat atë, do thonë janë të pastër. Por atëherë ajo do mbaret se kush çka do të regjistron në atë regjistër, me çka do ta mbush atë fitore. Edhe tash faktikisht të ne muslimanët duhet të kena kujdes çfarë tërbije kena. Nuk është mjaftuar shumë veç të thoje fëmia jon se jam musliman. Ka nevojë të jetë I veshur me bindjen e Islamit. Për të kanë ai I veshur, duhet ne të jemi të bindshëm në fenë Allahu xhelal. Pra çka ki drejtohet Allahu xhelal pejgamberit, çka marr në shembull se pejgamberi alayhis salatu wassalam të gjithë pejgamberët kanë qenë shembulltira më e mira njerëzimit. Dhe nëse ne do të jena praktikues dhe dashamirës të Allahu xhelal dhe të pejgamberit alayhis salatu wassalam, sjellja jon do të jetë nxitëse për fëmijët e tonë, që edhe ato të jenë të dashurit Allahu xhelal dhe pejgamberit alayhis salatu wassalam dhe mirënjohës të fesë islame. Në thonë ka ndikim prindërit. Dhe prindërit janë ato të cilët e edukojnë fëmijën e tyre. Fillimisht, po a është vetëm prindëri? Jo, ka dhe rrethana tjera. Më thonë, në shkollë thojnë 3 këndëshi. Prind, fëmijë dhe shkollë. Tash në edukim ka ndikim edhe kujshëllëkit, edhe shkolla, edhe prindërit, po fillimisht janë prindërit. Se kur e lind fëmia dhe kur fillon që të dihen, nuk është as me kujshit, po as me shkollën, është direkt me babën dhe nanën. Dhe baba e nana janë ato shembulltira më e mirë e fëmijës. Çdo fëmijë me vetë të vogël, kush është më I miri, thot nana ime më e mirë. Baba e është më I miri, më azgon, ja. Nuk ka asnjë fëmijë që ka thot dini për dini prindër tjetër.
Ai atë shef ma të mirin, atë shef ma të meqmin, atë shef ma zganin, atë shef ma të drejt. Por ne duhet të jena ashtu qish ato na shofin. Dhe faktikisht ato ma atë shka na shofin neve, dhe ato do të vazhdojnë të jetë që ashtu qish ne sjellemi. Hazreti Alia kërëm Allah veçha, thot, me e mira, që ka mujtet t'ja u posedon fëmijëve vetë, thot, një prindër janë 3 gjëra. Do me thonë posedon, të trashigon. Trashigimi ne e dina vetëm mallin, shtëpinë, kerin, fabrikën, njësë tokën, Hazreti Alia që ka thot, cëlla është trashigimia me njëra që ka mujtë është t'ja trashigojsh fëmijës tonë. Hazreti Alia thot, ma të mirën që ka mujtë është t'ja trashigojsh fëmijës tonë, është t'i lansh një histori të mirë. Në me thonë, fëmija, prej kur filloj e dje, të ketë një histori të mirë. Mundohesh që ajtë të përmendet për mirë. Se ai është i mirë, ai është i meqëm, ai është i qetë, ai është i drejtë, ai është i Zoti. Kjo është çka të jamillisht ja dashuria se ai tjetë i lëvdruar në atë aspektin e të mirës. Qofse jamjell fëmijës që ai tjetë i lëvdruar me të mirët, ai mandej do të mundohet që tjetë i mirë, do të lufton që të ekziston dhe të vazhdon të jetë i mirë. Kjo është e para që ka ti duhesh t'ja lësh trashigimi fëmijës tonë, që ai bindet se ai është i mirë dhe ta doje të mirën. Thotë e dyta është prindër të drejtë. Në më thonë ati fëmijës ketë babën dhe nonën të drejtë, që ai të krenohet me prindërit e vetë se janë të drejtë. Dhe e treta thot, vëllezër të besueshëm. E treta gjë që du të lejan t'ja ulosh fëmijës tonë kapital ose trashigimi, është vëllezër të besueshëm. Edhe kur t'i ketë që to 3 gjëra një njeri, e ka zorë që të devijon. Pse e ka zorë që të devijon? Sa aje ka edukimin e mirë dhe është mësua që t'jetë i mirë. Prindërit i ka të mirë dhe vëllezërit i ka besnik. Ne sot prej çka vuajmi? Vuajmi prej mos pasjes të të qëtive gjërave. Do më thonë, fëmijët e tonë, a i trajtojnë asë si mbas shëriatit dhe si mbas mësimëve islame, jo. A jemi vetë të mirë që a i të krenohet me babën dhe nonën si i kam të ndershmi dhe të pastër dhe të devotshëm, jo. A ju zënë besë vëllezërve vetë, jo. Dhe me thonë, jena në të kundërtën në atë ka urdhërua Hazreti Alia, këram Allahu Azza. A i po thotë, t'i losh historitë të mirë, prindër të drejtë, të devotshmi dhe vëllezër eminent, besnik. Kur i ka vëllezërit besnik, edhe me dasht me gabukat nërë, se njeri është i lisht vetë, si ku të shembulli në shkollë që rëherë në imësejshin a i plaki kër i ka pas 7 gjep edhe i ka marrë 7 tupra. Ka thonë ka një si cilit, ka thonë hajde thejnë, si cili e ka thi. Kër i ka marrë 7, ka thonë si cilit, hajde thejnë që të 7, së një kanë thi. Ka thonë që shtu kër jeni truq, së një thënë kërkush, për kër jeni vetë a vetë, si cili ju thënë. Këtu ne kitë shembullin për marrë me përngjajshmërinë a Hazreti Aliës, që ka thonë se vëllezër të besueshëm. Kur ke vëllezër të besueshëm, ato të përkrajnë për qëndrimin në hak. Ato ndalojnë kur e shofin se ti kinis të gabojsh ose të devijojsh. Se pejgamberi alayhis salam ka thonë, ansur akhaka zaliman në mazluman. Ndihmoj vëllezërit tonë kur ti bëhet zullum dhe kur të bëje zullum. Ka thonë ja Rasulullah, kur ti bëhet zullum për i dalë në susret. Po kur të bëje zullum,
Ka thonë e nalnin prej zullumit. Edhe ajetët dhe hadithët krejt urnojnë. Wa amur bil marufi. Urnon nga e mira dhe ndal nga e keqja. Edhe faktikisht, besnikria mes vëllezërit është dashuri mes tyre, është rahmet mes tyre. Ne sot vuajna se nuk kena dashuri. Pse nuk kena dashuri mes vetësh? Se nuk kena besim mes vetësh. Nuk kena vëllezër të besueshëm rrethën tonë. Dhe mandej nuk kena dashuri dhe harmoni familjare. Qish do të kërkon harmoni dhe dashuri familjare kur e ki vllavin të pa besueshëm. Knaqet kur të shofe të hup, jose të ta marrë isën. Tash kjo, pse këto vllaznit tash ku po bëhet baba mida, po përlahen për isën. Se nuk ki babë nuk ja u ka dhënë tërbijen si duhet. Po t'ja u ke dhënë tërbijen si duhet, dhe t'jetë konë tërbije islame, si cili do të mundohet ma të mirën t'ja e vllavit vetë. Si cili të thoi, jo, qaj e me mira, ti takon, a i qëtëri thot, jo, ti takon. Pse? Se pejgamberi ka thonë, nuk kompletohet imani i një besimtari, derisa nuk e don të mirën për vllahun e vetë, sikur se çka e don për veten e vet. A ka pas kësi musliman? Po ka pas. Në kohën e pejgamberit alayhis salatu wassalam, shokët e pejgamberit janë përlatë cilitja, ja për vllavit vetë më të mirën. Një prej atyre, Hazreti Alia, karamallahu wajhahu, duke jena e spjegu fjallën e adit, është nalë disa dit dhe nuk I ka dhënë Ebu Bekrit selam. Dhe Ebu Bekri ka qenë maj moshuar. Ankohet e pejgamberi alayhis salatu wassalam. Thot, Alia, nuk po më përshëndet, qka ka diçka ja Rasulullah e shqirë me mua. Pejgamberi e thirë më njëherë, Hazreti Ali. Thot, për çka nuk ve përshëndet, s'pi jepshë selam, thot, ja Rasulullah, ke thonë se a I cili ja don të mirën vllaut, nuk është besimtar njëri I cili ja don të mirën vllaut vetë, sigur çka don për vetë, po thot. Unë e thot e kom thonë, thot, po ja dëshiroj dhënien e selamit vllaut tem, Ebu Bekrit se është më I moshuar se une, ai ta fitoje sevapin. Nuk kam kur gjoj e vërim me atë. Kur pe e pas vllaut pi nane dhe pi babe, sahabët e pejgamberit kanë vepru këtë mënyrë. Se ne ti pas prej nane dhe babe, mos me vepru kështu. Në me thonë është mungesa e tërbijes të cilën ne nuk jena të ja u dhonë fëmijëve tanë. Dhe në vazhdueshmëri thotë, kush I edukon fëmijët e vetë në fëmijërien e tyre, do t'jetë I kënaqur kur ato bëhen të rritur. Më thonë, qose e ki eduku fëmijën tonë, kur ai është cull, do ta kënaqësh, do të kënaqë ai ti, kur ai bëhet burr. Pse do të kënaqë ti? Se do t'jetë mirënjohës, sikur se çka është mirënjohës ndaj Zotit, se Zoti në shumicën e ajeteve kuranore e ka bashkangjitur razien e Zotit me razien e prindrëve. Kënaqësinë e Zotit me bamirësinë ndaj prindrëve. Ai çka e don Zotin, çish e dhëron Zotin, çish e dhëron prindrit. Ama kitë ka lip ta mjellish. Pse thojnë të na një fjalë popullore, çka ke mjell? Qatë kime e kohë, apo? Në më thonë, ne, sot në pleçni qka korna për e blatëve jonë, është mjellja jonë, bereqeti jonë, thejrë kina mjellë, thejrë është bonë, po në qoftë se e kishmi mjellë bereqet të mirë, sot do të knaqmi me ta. Më thonë, defekti është, muslimonit gjithmonë duhet të lipet e vetja e vetë.
dhe të bire istighfar. Qofse shef pa revullësit e latë tu, bire istighfar në vetën tane, lip pendim të Zoti, o Zot, çka gabova, çka më erdh kjo e keqe, jo se e padashur të cilën nuk je raziti, ma fal gabimet e mia dhe përmesoje e vladin tem. Dhe vazhdimi thot, Felatfal rijal el-gad, fëmijët e sotshëm janë burrat e nesërme dhe janë shtyllat e një shoqërie. Domethënë që shtyllat e një shoqërie? Që to fëmijët e tonë sot që kanë vogël, nesër do të jenë burra dhe që ato burra do ta marrin shoqërinë tonë. Wa qadat al-umma, dhe udhëheqësit e umetit. Ne a thojna sot kena met pa udhëheqës islam. Qyshe përgojna udhëheqësin islam, kur ne nuk fillojna të fëmija e janë, që ajt tjetë tërbije dhe të ketë përgjithësi dhe tjetë i pregaditur që tjetë një udhëheqës i shoqërisë islame. Sot të gjithë liderat shka janë, të ne janë djemët e babalarëve tonë, apo? Gjenerata e janë sot janë udhëheqësit e tonë. Shumë be tradhtar, shumë be qitur, që tërbije ja u kena dhonë atyre. Që tërbije ja u kanë dhonë babalarët e tonë atyre. Qatë tërbije, shkollat e tona ja u kanë dhonë atyre. Dhe, fëmijët tonë janë kapitali jonë. Në më thonë, ti qka le mas vetësh, me e mira prej të gjithëve qka le mas vetësh, janë fëmijët e tonë. Në më thonë, a shpia? Jo, shpia në të se desish nuk e shfridzanë. Fabrikën nuk e shfridzanë. Tokën se shfridzanë, nuk duhet se ki hin tokë dhe do bëhesh tokë. Qka është kapitali maj miri për ti? Pejgamberi alayhis salatu wassalam çka ka thonë? Pas vdekjes juve, 3 gjëra vazhdojnë sevapit e ju. Qofse ki qenë i pasur ki lanë sadaka gjari, sadaka të prershme, ki qenë i ditur ki lanë studenta dhe libra, kanë dobit njerëzit prej asaj, jo se ki lanë një evlat të hajret, sa tjetë gjallë, për çdo ditë i lutët Zotit për tije. E ki lanë një evlat 5 vakt namaz, që nuk e do haramin, nuk e do të keqen, është në rrugën e Zotit. Ai për çdo ditë që ka falë namaz, thotë Rabbi gfirli, wali dhe ja urhamni ma kema rabbiyani saghira. O Zot, falëm me mua dhe falni prindërit e mi, nanën dhe babën tem. Sikur se ato të që ishin të mëshirshëm ndaj mu, kur unë isha i vogël. Në më thonë, gjithë kapitali nuk po të nimon, po të nimon e vladi i hajrit, e vladi në rrugën e Zotit. Posaçërisht, edhe burrët, edhe gratë janë ato të cilët bojnë edukimin. Por pse pejgamberi alayhis salatu wassalam e ka cek kush i ka 3 vajza, thotë ka derën e xhenetit çel. Kanë thonë ja Rasulullah 2, ka thonë 2, 1 dhe 1. Se shkolla edukative me e mira është nana, e cila është tër ditën me fëmijët e vet. Dhe qofse ajo është e edukueshme, edhe fëmia do të jetë i edukuar.
Për këtë arsye pejgamberi alayhis salatu wassalam i ka dhënë rëndësi nanave. Sa ato janë bazamenti i një familje. Ne sot të gjithë i kena liruar, i kena çprenuar. Dhe për atë shkak, sot është fatkeqësia e cila po gjinën mesin tonë. Të këqijat të cilat po vinë mesin tonë. Shka ke shkak, shka e cekëm javën e kaluar, s'po du ta ceki, Zoti e mëshiroft, e shpëtoft prindërve vetë, ja, Allah është sabër, ajo është një fatkeqësia madhe e cila ka ndodhur mesin e muslimanëve. Por nuk do me thonë se e vetëm janë. Sa gjëra ndodhin na për shkollat tona dhe me fëmijët e tonë. Të këqija. A duhet të heshtmi dhe të kojna s'kena çka bojna? A duhet të ndërmarrëmi diçka? Jo, duhet të ndërmarrëmi diçka. Por pse këto po ndodhin? Po ndodhin se të huajit na i kanë shtinë memori diçka të shumtuar. Çish të shumtuar? Se nuk kemi ardhur na për një ditë në këtë çka gjindemi. Dikush ka punu me 100 vjet për me na punu neve në këtë gjendje të cilën gjindemi. Por qoftë se e lejojna, a do shkojna edhe ma keq? Ka dhe ma keq. Ka dhe ma keq. Ne jena bol keq, por ka dhe ma keq. A mujna të ndalojna? Mujna të ndalojna qoftë se vendosemi. Qoftë se vendosmi që të ndalojna mujna. Ajo është dorën tonë. Shokët e pejgamberit çka i cekën pak më herët. Para se të me pranu Islamin, çka ishin? A ishin mushrik. Ju pas zbritjes së pejgamberllëkit pejgamberit dhe para nësipjes së Kuranit ishin mushrik. Po u penduan për shirkut dhe hyrën në Islam. Ne jena musliman. Ne duhet të pendohemi prej gjunave tonë. Dhe të rizgehemi Islamit të vërtet. Jo qish përna i shërbejnë të tjera, por qish është originaliteti i Kuranit dhe i sunetit të pejgamberit alayhis salatu wassalam. Jo Islam qish e dunë evropianët. Se duke i ndjekur evropianët, pra çka pëndodhë në shkollët tona, kjo çka pëndodhë. Se ta ato moti ka ndodhë dhe është ndodhë. Edhe ma keq është ndodhë. Se faktikisht, ne thamë se, për më bo fëmija tërbije, duhet jetë nana dhe baba tërbije. Dhe praktikues i fesë islam. Kur njeri u martohet me bindje për me kriju një familje të shnosh. Jo martohet se për çështje dashurike, jo se epshore, por martohet me një jetë të këtë familje të ardhmën e cila do të vazhdon të adhuron Allahun dhul xhelal deri ditën e Kiametit. Dhe prej tërbijes islam është kur një prindër yjat në dhëndër, mi falë 2 rekat nafile namaz, mi u lutë Zotit o Zot, prej kësaj snatës po filloj, që të kem familje, pasarësë, ruj mua prej shejtanit dhe gruën teme, dhe ruj pasarësit e mi. Dhe kur lind fëmia, të parën gjërë shka e bojna, ja knojna e zonin veshën e djatë, veshën e shmajt kametin, që i pari zonë, qka ti tinglon veshën e ti, tjetë të uhidi besimin e Allahut dhul xhelal. Ja ekmi flokë, ja mosmi dhe ja japmi sadaka, altan jo sa argjend. E bojna sinet dhe janë gjesmi një eman prej njerëzive të sinqert dhe të devotshëm. Ne a i gjes na emë sot prej njerëzive të sinqert dhe të devotshëm, a këshirna na i kanë shtin krije një eman moderno. Dhe eve këto emë të moqme mu, do me thonë tipin start, po fillon që fëmijën tonë moderno. Qish është një emën moderno, një emën
çka nuk I përngjan Islamit. Jo sa është ndalueshme të ketë emra shqipe, por është qëllimi se ti çfarë qëllimi ke. Qëllimi është se ti pe do një fëmijë moderno që kanë thonë shkijet, do më thonë tjetë moderno. Qysh tjetë moderno, kur të rritët, tjetë I prishur. Të parët e tonë kanë zgjedhë emnët të njerëzive të drejtë. Dhe kur ja kanë gjitë fëmijëve, e kanë zgjedhë njerin ma të devotshëm familjes. Ai kanë gjetë emrin. Ma I sinqerti, pse atë ka bon? Inshallah, unë ndoshta s'po jam shumë I mirë, inshallah I gam këti. Ka pas një jetë të mirë. Dhe pejgamberi thotë innamal a'malu binniyat, çdo punë është me niyetin e vet. Nëse e ke niyetin e pastër, niyetin e mirë, Zoti do të mundëson, do të aftëson, do të ndihmon që ti të ecësh në atë punën e mirë. E nëse ti ndjek të tjerët, atëherë Zoti Kur'an thotë, ato të cilat e marrin prizë për shejtanin, shejtani do t'i devijon. Dhe në fund do t'i qet humbas të kësaj botës dhe të botës së ardhshme. E mashtrimi I shejtanit është gjithmonë që më thirr në modernizim, në civilizimin e rrejshëm, modernizimin e rrejshëm. Shejtani është me ta zbukuru të keqën, me ta bo halal haramin dhe haram halalin. Dhe me thonë se kjo nuk është e koha son, kjo I ka kalu koha. Jo be vëllezër, ujtit dhe bukës nuk I ka kalu asnjëherë koha dhe as nuk do t'i kalan. Ato janë bazamentët çka ne jetojna dhe mbahet trupi jonë. As një pije tjetër nuk e zaventson ujt dhe as një aje tjetër nuk e zaventson bukën. Ashtu është edhe Islami. Gjitha zbukurimet tjera, mas një kohë ka me dalë se kanë në kënd të damshme. Sot të gjithë thojnë se langjët të cilët ne I pina na për markete janë të damshme për shneti, po I pina për mu knaq. Si janë arab, por nuk janë ushqyes si për çka janë ato të cilët janë bio. Ato janë ushqyese dhe të nevojshme për trupin e shëndosh. Dhe bio është ligji Allahu xhelal. Çdo dëlirje njerëzore është fals. Dhe do t'ja shohna pasojat pas një kohe. Por ne, a duhet lejojna që t'i shohna pasojat dhe t'i provojna gjërat e pa nevojshme? Jo. Se ne jena besimtari, kena besu Zotin, dhe kena besu pejgamberin, dhe dina se tërbia më të mirë, se tërbia Islamit nuk duhet që të ekziston dhe të ketë. Dhe në atë duhet të bazohemi dhe të mbështetemi dhe të punojna në atë drejtim. Kush doje çka doje ditë na thoje. Na duhet kena identitetin tonë. Dhe tash një shembull botës për ajet, Gazja. Pa marrë parasysh se çka po thojnë bota për ato. Ato kanë qëndrueshmërinë e tyre, dhe kanë besimin e tyre, dhe kanë identitetin e tyre. Dhe vdesin dhe nuk ndryshojnë. Prej asaj çka janë të bindur. Por mos të kena dyshim se Zoti do t'i qetë në fund shpëtimtar të kësaj botës dhe botës të ardhshme, inshallah. Lusmi Allahu xhelal që të na ndihmon dhe të na udhëzon rrugën e tij të drejtë. Por gjithmonë duhet ta lipna dhe ta kërkojna dhe të qëndrojna, të jena besnik në rrugën e Allahut xhelal. Se nuk bëhet e mira pa qëndrueshmëri, pa sabër. E mira vjen pas sabrit. Dhe ne duhet të bëjna sabër dhe të qëndrojna në atë që e kërkon Allahu xhelal prej neve dhe pejgamberi alayhis salatu wassalam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum walhamdulillahi rabbil alamin.